Unë jam një nënë tani 85 vjeçe. Kam lindur edhe jam rritur në Janjar. Atje në fakt ishim me bujqësi, me blektori, me punë shumë, të lodhura shumë, se ishim edhe 7 fëmijë. Fillova që në 10 vjeçe. Unë veja pas babait në fusha. Edhe dhe në fusha që veja, blidhja në darkë që betej pambuku në vjeshtra, që do mbillej gruri. Veja pas babait, blidhja atë pambukun, vinesha në darkë, ai na rregullonte i shkreti ato këpucët që ishin atëhere, me, i thoshë me spango. Edhe unë hapja atë pambukun, e tirrja, e shtillja, edhe e bëja çarape, e bëja bluza, se ishim 7 fëmijë. Babai me ato punët e dorës të tija, të vinte në darkë me ato qepjet e atyre që këpucëve, me që na ishim 7 që na bante, veç 7 të vinishin edhe musafir atëhere. Megjithatë, unë isha shumë e dhënë pas punës dorës. Edhe fillova pastaj që pas babait që veja, e mirrja atë çarapen mbrapa, atë tantellën, edhe punoja pak kur rrijëm. Erdhi puna që mora njërë ashtu pastaj, vajta 12-13 vjeçe, fillova prap punoja, fillova punova në kooperativë, edhe prap punoja pak punë dore. Më kërkuajtin që për të martuar, që në 15 vjeçe. Nja 3 vjet pastaj burrin e kisha 3 vjeç 4 më të madh nga vetja. Hë në shkollë të mesme ai, hë vajti ushtar, baroj, ata më kishin kërkuar, më morën në 17 vjeçe, u martova. Isha e detyruar që unë të rria me prindrit e burrit atëherë, se ata e kishin djalin e vogël, të tjerët ishin të martuar e të ikur në Sarandë, edhe isha e detyruar që unë të shërbeja pleqve. Paroi ushtrin 3 vjet burri, iku vajti në shkollë, pastaj bëri të lartën. Në dërmarrje pastaj erdha unë, isha 25 vjeçe që erdha përfundimisht në Sarandë. Edhe u futa në Jorgan. Atëherë ishin punëtoret vjetra, unë isha e vogël, e re, edhe më ndihmuan ato që mësova zanatin. Mësova zanatin nja 5 vjet thuajse në Jorgan. Pastaj u prish ajo, vajtën në Delvin Jorganët, edhe në Sarandë ishin, se ishin prodhime të ndryshme. Në Sarandë ishin vetëm qilima. Ku do shkosh, më thanë mua, në qilima apo në Delvin në Jorgan? Jo, i thashë, në qilima, do futem në qilima. Isha 30 e ca vjeçe atëherë në qilima. Edhe fillova, mësova në qilima, si nxënëse në fillim, nja 5-6 muaj, me punë të, jo të rënda, në qilima që bëneshin për jashtë shtetit, në qilima të thjeshta. U bën atëherë për turizmin, u bën rrugica të mëdha shumë, me metro nuk e di se mbaj mend sa ishin. Edhe fillova në ato pastaj fillova në qilima të për jashtë shtetit. Edhe hotel Butrindi, po dhe turizmi atëherë me shkallët të tëra u shtruan me rrugicat tona, mund të jenë akoma në atë. Produktet tona, këto që bëneshin të rrahura, të mira, jashtë shtetit. Nuk e di ku vejën, vejën në Durrës, paketoheshin, do baronte qilimi, do paketohej, në fund të muajit do dilin jashtë shtetit. Kush ishte për shembull që e bënte punën e mirë, e dalluar, do flitej në darkë në atë që na mirrjen që flisjen. Kjo ishte dalluar, ajo ishte dalluar, si atëherë në ato kohra. Na u mbyll dërmarrja. U mbyll dërmarrja gelëm. Ikën, filluan e ikin në Greqi. Nuk e kisha qejf Greqin të drejtën, se edhe burrin e kisha në punë atëherë. Ishte në degën e furnizimit, në drejtor, ishte në atë periudhë, në degën e furnizimit. Edhe vazhdoi ki me qilima në Sarandë, në Delvin, drejtor. Unë pastaj thash që çfarë do bëj unë tani, vazhdova ta kohë, punova tantella. I dërgova jashtë, u shitën, gjëra të vogla. Pastaj i marrim një tezgjah të madh me një shoqe, Edhe në shtëpinë e asaj 10 vjet kemi punuar të dyja. Ato qilima që bëjëm ne na i kërkuajtin shumë jashtë shtetit në në çdo vend. Bën hesap në Amerikë nuk di sa vanë atëherë nga ne. Pastaj punova 10 vjet me atë, ajo më thotë mua që nuk punoj dot më unë. Morëm një dyqan me qira vetëm, vetëm. Edhe për qilima dhe për jorgan dhe për mbulesa krevati. Po, tani unë baj një rrobaqepësi të vogël atje, mbush jastëqe, bëj çarçafe, bëj këllëfe jastëku, gjëra të vogla prapë, vazhdoj e i bëj akoma, se themi që mos të mbillem brenda se edhe burri s'më jeton, po m'iku e djali 22 vjeçe. Edhe me këto kam mbajtur familjen. Kam jetuar vetëm sa kemi jemi ushqyer, asnjë gjë tjetër, as kemi bërë ndonjë gjë, shtëpitë i kisha që atëherë se po t'i kisha mos i kisha nuk do isha do isha pa shtëpi tani, se me punë dore nuk ajo punë dore që bëja u bëhej sa për të ushqyer. Ishin 2000 punëtorë atëherë avash avash. Edhe vazhdova në ato jorganet. Siç jorganet ikën në Delvinë, unë u ktheva në qilima. Mësova qilima, isha 30 e ca vjeçe atëherë që mësova qilima. Edhe vazhdova punova atje. Nuk kishte vlerësim, po aman jetoje. Ama të dilte qilimi nga tezgjahu, ndiheje një kënaqësi të madhe, të nxirrje kaq punë nga dora. Unë isha e detyruar se ashtu më vajti fati për shembull, kisha djalin e sëmurë, isha e detyruar të punoja, të mbaja familjen. Edhe 8 vjet më bëri djali sëmurë atëherë, unë vazhdoja punoja, Këto punët e dorës i shisja tani që të ndihmoja dhe djalin të sëmurë, se ishte me dy fëmijë, kur m'u sëmur. Edhe mora pastaj edhe tezja vetë, vetëm. Nuk punova dot në tezja vetëm, edhe se doja të vine, veja edhe në Greqi që kisha djalin sëmurë edhe këtu. Edhe fillova me jorganët që kisha zanatin. Ata jorganët me dorë atëherë nuk vlerësoheshin ore bir as 20.000 lekë. 20.000 lekë atëherë do në fillim atëherë nuk ishin 20.000 lekë që ishin. Edhe unë punoja prapë, vazhdova. Me dorë, çdo gjë dhe edhe sot e gjithë ditën unë çdo gjë e kam punuar me dorë. Dhe e kam patur shumë sevda që të bëja atë punën e dorës, edhe qilimin, edhe jorganin, edhe çdo punë, ama kam, nuk kam shikuar për vete time asnjëherë, asnjë ditë, asnjëri më ka vlerësuar për shembull të thetoj që ti moj nënë kaq shembull që ke bërë gjithë këto punë dore, dale oj të të marrim të të japim një dhuratë, se e din gjithë Saranda që unë kam punuar kaq. Megjithatë nuk e kam patur problem se më ka dhënë Zoti një shëndet të mirë në këtë moshë, vazhdoj punoj akoma, edhe sot e gjithë ditën punoj pak në makinë akoma, edhe mos të rri në shtëpi. Kënaqësia që të punosh që në 25 vjeçe deri në 85 Një punë dore që të pa parë edhe më përpara kam punuar tantella, kam punuar prapë i shisja edhe bëja. Kënaqësi i shoh të keqen, nxjerr diçka nga dora. Më kërkojnë akoma, po u them tani vetëm pak punë dore atje te makina bëj. Shumë njerëz më thonë nëna qilimin që të shtrojmë. Di qilima që kam mbajtur u për t'i ketë në shtëpi djali dhe t'i ketë bas mua se Ç'fitova u po dhash një qilim të shita. Le të jenë atje punën e dorës u themi edhe fëmijëve më thonë shiti ja di qilima që janë. Shiti më thonë mua, unë s'i shita i themi atëhere që kisha djalin të sëmurë, që ka 20 vjet që më ka ikur, edhe tani do i shes, nuk i shes tani se dua t'i shikoj sa të jem unë.